Faleminderit nderuar kryetar, të nderuar kolegë deputet, mund të prishin seancën se nuk morët fjalën. Buxheti për vitin 2026 është angazhim i drejt për drejt i qeverisë shqiptare, po dhe kësaj majorancë, për të çuar përpara reformat e nisura drejt Shqipërisë 2030. Buxheti mishëron vizionin e qartë drejt vlerave të familjes evropiane, duke mbështetur zhvillimin ekonomik dhe social të vendit, si dhe reformat kyçe për përshpejtimin e procesit të integrimit. Jo më larg se 2 ditë më parë, Shqipëria hapi me sukses të 33 kapituj dhe 3 kriteret të negociatave me Bashkimin Evropian për një periudhë kohe 14 mujore që bën këtë proces me një shpejtësi të paprecedent. Dhe po me këtë ritëm ka vijuar gjithashtu reflektimi në buxhet të të gjitha zotimeve që Shqipëria ka ndërmarrë për të arritur me rezultate të matshme anëtarësimin e Shqipërisë brenda kësaj dekade. Ky vizion gjithashtu reflektohet në qasjen ndaj reformës në administratën publike si një nga elementet kyç të reformës drejt Bashkimit Evropian dhe gjithashtu reflekton dhe zotimin e kësaj majorancë për të garantuar kushte më të mira pune për administratën, po dhe gjithashtu një rritje të mirëqenies për të gjithë familjarët e atyre që kontribuojnë çdo ditë në administratën publike shqiptare. Ne jemi përmbajtur zotimit për të angazhuar për një rritje të pagës bazuar në indeksimin prej 2.5%, po dhe gjithashtu kemi reflektuar në ndryshimin e buxhetit të 2026-s dhe premtimin e mbajtur për rritjen e pagës minimale nga 400 në 500 euro, duke marrë në konsiderat faktin që kjo reflektohet në një rritje të konsiderueshme për një kategori të zgjeruar të punonjësve të administratës publike. Ky zotim është reflektuar në aktualisht një rritje për rreth 10 miliard lekësh që vjen bashkërisht me angazhimet tona për rritjen e buxhetit në infrastrukturë, në energji, në arsim, në shëndetësi dhe në mbrojtje sociale paralelisht. Me projekt buxheti në vit 2026 do të ketë tashmë një politikë të përforcuar të pagave, që synon të rrisë mbi të gjitha fuqinë vlerëse të gjithë punonjësve publik. Me fjalë të tjera, indeksimi i pagave të administratës publike që nga janari 2026, si dhe rritja e pagës minimale me 10.000 lekë të reja, duke çuar atë në 50.000 lekë të reja, do të përkthehet në një rritje prej 25% për një kategori të konsiderueshme të punonjësve të administratës publike me paga aktualisht më të ulta. Konkretisht, 10.600 punonjës shërbimi do të përfitojnë nga rritja e pagës minimale në 10.000 lekë të reja në muaj me një vlerë me rritje gati 25%. Specialistët e administratës publike, niveli më i ulët i punonjësve tanë publik, do të kenë një rritje prej 5.000 lekësh të reja. Mësuesit do të përfitojnë një pagë prej një rritje me 3.000 lekë të reja më shumë në muaj, si dhe për herë të parë në sektorin e shëndetësisë, përveç indeksimit vjetor, do të fillojë dhe llogaritja e vjetërsisë në punë, që do të thotë si mesatare për mjekët e përgjithshëm nga 131.700 në 143.500 lekë të reja në muaj. Natyrisht ka një diferencim për mjekët në spitale, nga 174.000 lekë në 186.000 lekë të reja në muaj. Për infermierët, nga 87.000 në 92.500 lekë të reja në muaj. Gjithashtu, një rritje të qëndësishme do të mundsohet tashmë përmes këtij buxheti, sikur se është premtuar për punonjësit e policisë shtetit, ku përveç indeksimit do të ketë një rritje për vjetërsinë në punë, e cila për gradat më të ulta përkthehet në një rritje mesatare me 5.000 lekë të reja në muaj. Thëndryshe, për një punonjës me vjetërsi mesatare 15 vjet, sipas gradave pagat rriten si më poshtë, për inspektorët e thjesht nga 80.500 lekë të reja në muaj në 84.500 lekë të reja në muaj, për komisarët nga 105.000 në 110.600, për drejtues e thjesht nga 130.500 në 156.450, duke përfshirë këtu dhe shtesën që u akordohet për ushqimin. Gjithashtu, mesatarisht, buxheti
është një dëshmi e qartë, jo vetëm e trendit tashmë të nisur për rritjen graduale të pagave dhe reformës mirë llogaritur në administratën publike, por gjithashtu përforcojnë më tej të gjitha angazhimet tona për të garantuar që kjo rritje të përgjigjet të gjitha standardeve aktuale dhe me vendet e tjera me cilat ne krahasohemi. Gjithashtu, Shqipëria dëshmon edhe një herë që përmes këtij buxhetit të ri garanton dhe mbajtjen e Shqipërisë në krye, në top të listës për vendet e rajonit për menaxhimin e financave publike, thënë kjo nga Sigma, një organizatë e cila mbështetet nga Bashkimi Evropian dhe nga OECD-ja, që parashikon dhe një matje të qëndrueshme të mënyrës se si Shqipëria dhe se si Shqipëria avancon në reformën e administratës publike dhe me fokus të veçantë menaxhimin e financave publike. Në total, kjo reformë e pagës ka sjellë një rritje mesatare nga 35 deri në 65%, duke çuar pagën mesatare në administrat 112.000 lekë të reja edhe te atij niveli që ne kishim premtuar më parë. Kjo reformë tërësore e sistemit pagave është trirë, sikurse dini, por tashmë është e rëndësishme të theksohet dhe në të gjitha njësitë e vetë qeverisjes vendore, duke barazuar tashmë një herë mirë pagat e tyre me ato të klasës përkatëse korresponduese në administratën shtetërore në nivel qendror. Jemi posaçërisht krenar që kjo reformë, plotësuar dhe me sistemin e pagave të reformuar e të rritur me buxhetin e vitit 2026, është vlerësuar pozitivisht dhe vijon të vlerësohet pozitivisht nga partnerët tanë ndërkombëtar, jo vetëm për shkak të rritjes nominale të pagave, por dhe sepse shoqërohet me një model të qëndrueshëm, karriere, shpërblimesh dhe gjithashtu vlerësimit të vjetërsisë dhe të kontributit në punë të çdo funksionari publik. Hapi radhës është natyrisht ruajtja e qëndrueshmërisë së këtij trendi, pikërisht për arsye të cilën politika e pagave e parashikuar që në buxhetin e 2026 reflekton një qasje jo të izoluar, por është ndërtuar për të garantuar jo vetëm indeksim, por dhe balancim të brendshëm të sistemit pagave me objektivin e qartë për ta kthyer atë në një standard tashmë afatgjat. Të nderuar deputet, është e rëndësishme të themi që e gjithë kjo arkitekturë e sistemit pagave, që propozohet tashmë me projekt buxhetin e 2026-s, zhvillohet në sinkron të plotë me procesin e anëtarësimit të Shqipërisë në BE. Këto janë pjesë e një pakete të projektit ton kombëtar për anëtarësimin e Shqipërisë brenda kësaj dekade dhe ju ftoj të gjithëve që ta miratojmë atë. Faleminderit. Faleminderit.